Leonidat, përshëndes, si ka ndodhur ngjarja, si arriti që Bari e Gjuni të dorëzoi nipin pranë nënës? Përshëndetje, vetëm para ditën e sotme, rreth 2 orë më parë, ka qenë pikërisht Bari e Gjuni, e cila ishte zhdukur prej 8 ditësh së bashku me nipin e saj 3 vjeçar, të cilin e kishte marrë nga nëna e saj biologjike, dhe ishte larguar në drejtim të Kukësit, atje ku qëndroi për rreth 2 deri në 3 ditë, por kontrollet e shumta të policisë në zonën e vendimjes së saj të Bashkëshortit bëjnë që ajo të largohej nga Kukësi dhe të afrohej në drejtim të Tiranës, erdhi në qytet, pra qëndroi për disa ditë tek disa të afërmit e saj. Në këtë mënyrë është presioni i policisë që ushtronte kontrolle në vende të ndryshme, jo vetëm Durrës, por edhe në Kukës, dhe më pas kishin marrë informacione se ndodhesh në Tiranë, dhe në Tiranë po afrohej drejt banesave ku ajo ishte e strehuar për të ushtruar kontrollet, dhe në këtë mënyrë dhe në këtë këndvështrim, por duke marrë parasysh edhe faktin e marrjes së masave ekstreme ndaj bashkëshortit të saj, atë të arrestit në Burg dhe të vllajit, është detyruar që të dorëzohet në policinë e Durrësit së bashku me nipin e saj 3-vjeçar. Ajo i ka ndezur pak a shumë të njëjtin version si kundër edhe bashkëshorti Recep Gjuni, ku tek ta pyetur nga ana e policisë se pse e ka ndërmarrë këtë akt për rëmbimin e nipit të saj 3-vjeçar, ajo ka thënë se kishim dëgjuar llafe se fjalë se nisnuesja jonë së bashku me nipin do të largohej në drejtim të shtetit italian dhe kishim frikë se nuk do ta shikonim më nipin ton 3-vjeçar të cilin ne kemi dritë. Leonida, të të pyes, ke komunikuar me nënën e 3-vjeçarit? Si paraqitet gjendja shëndetësore e fëmijës? Gjendja shëndetësore e fëmijës paraqitet shumë e mirë, ai ka qenë deri diku i mërzitur pasi nuk është mësuar që të qëndrojë larg nënës së tij, por dihet në këto kushte dhe në këto rrethana situata për një fëmijë 3-vjeçar nuk janë komode, pavarësisht ai nuk ashtu është kënduar, ashtu është keq trajtuar, pasi në fundit ishte edhe me gjyshen e tij që në një farë mënyre bërit pa mundrën për dashurisë që ta merrte edhe nga gjiri në nësë ti. Nuk e di nëse ke informacion se çfarë do të ndodhë tani më me gjyshin dhe kunatin e ti, që janë vënë në pranga dhe gjukata jo më larkë se një ditë më parë ka caktuar masën arrestit në Burg. Çfarë pritet ndodhë me ta? Tashmë i takojnë gjukatës të apelit për të vendosur një masë tjetër sigurie në ngarkim të tyre, nuk dihet nëse masa e sigurisë do të qëndrojë kjo që vendosi gjykata shkallës parë mes ditëve të djeshme atë të arrestit në Burg apo do të ketë një masë më të lehtë sigurie, por vepra penale për të cilën ata akuzohen është kryer dhe në një mënyrë rikthimi i fëmijës ose dorëzimi i Barie Gjunit nuk është i liron pak nga kinë në akuzat që është rritur në drejtim të tyre, por gjithsesi do të takojë palës mbrojtë për të ofruar argumentat e saj në gjykatën e apelit, por edhe gjyqtari i apelit apo dhe prokurori i cili do të marrë versionin e tij. Falenderoj Leonida për gjithë informacionin që përcolle.